Policia Elbasanit ka ndalur ku të premte disa pedagog të Universitetit Aleksandër Gjuvani të dyshuar për korrupsion aktiv dhe pasiv me disa student. Me urdhër të prokurorit Gjelian Seferi, po hetohen 7 pedagog të shkencave të edukimit. Ndaj tyre është marrë masa detyrim paraqitje, ndërkohë që janë pezulluar nga detyra. Në ambientet e universitetit kanë zbarkuar që më herët në mëngjes prokurorët dhe punojësit e policisë, të cilët po sekuestrojnë dokumentacionin.